Këshilli Bashkiak i Gjirokastrës zhvilloi sot mbledhjen e radhës, ku në rendite ishin disa vendime që lidhen me mbështetjen sociale dhe programet afatmesme të bashkisë. U miratuan ndihma ekonomike për familjet në nevojë, si dhe vijimi i programit të subvencionimit të qeras për vitin 2026. Në fokus gjithashtu ishte përmirësimi i shërbimeve sociale për komunitetet e cënueshme përmes projektit Zinxhira Social Rise. Antarët e Këshillit miratuan edhe ndryshime në programin buxhetor afatmesëm 2025-2027, ndërsa në rendite u diskutuan edhe vendime të tjera që lidhen me menaxhimin e territorit dhe mbështetjen për komunitetet rurale. Qytetarët pasi zgjidhen përfitues, pasi kalon me lista në Këshill, lidhin marrëveshje individuale me persona të cilët japin banesën me qira. Aktualisht është 60% nga buxheti i shtetit, ka ndryshuar nga vjet, 40% nga Kemi bërë një tabel për ndarjen me përqindje të njësive administrative. Pse i keni bërë? Vlerësimi aktual 0%, vlerësimi propozuar në përqindje, ca 2, ca 4, ca 7. Ligji për zgjedhje kryetarëve të fshatrave bëhen me numrin e popullsisë nga Këshilli Bashkiak. Shpërblimi mujor i tyre bëhet mbi ngarkesën e punës dhe detyrat e tjera të ngarkuara. Nuk përcakton ligjërisht që vlerësimi mujor i kryetarëve të fshatrave do të bëhet me numrin e popullsisë. Për zgjedhja e tyre po, por jo shpërblimi mujor. Dhe tek shpërblimi mujor janë marrë karakteristikat për bazë, numri i popullsisë, shpërndarja gjeografike dhe detyrat e ngarkuara shtesë. Në lidhje me punimet që janë bërë kadrë nga granica deri në Pazar. Tani ajo është anashkaluar shumë herë dhe mendoj që nuk do të jemi indiferent ne si Këshill Bashkiak. Janë vendosur disa pistona shpejt para 2 muajsh më duket, mos gaboj, para gjimnazit, u lanë 24 orë e hoqën. Tani janë vendosur përpara qartit. Dhe me thënë të drejtën ato unë si jam architekt, po nuk ka nevojë të as architekt as inxhinier, ato janë një stonatur. Nuk kanë asnjë lloj funksioni dhe mbi të gjitha nuk lejohet në bazën ligjore që të vendosen mbi atë katër beton edhe ai buri. Kështu që ato duhet të hiqen urgjentisht. Është aprovuar i gjithë projekti i mobilitetit me 29 paketa. Që është pjesë e projektit. Te qarku kemi ndërtuar një pambus që është për personat me aftësi të kufizuar. Kjo krijon një korridor sigurie për të kaluar edhe personat me aftësi të kufizuar, edhe qytetarët, fëmijët dhe çdo turist i qytetit Gjirokastrës. Pasi paketa e mobilitetit, shumë nga rrugët e Gjirokastrës i bën me një sens kalimi. Mund të krijohet një shqetësim për personat me aftësi të kufizuar, po që të ndodhi një gjë e tillë në qendrën e zemër dhe qendrës historike. Nuk e di. Vendimet e marra në këtë mbledhje synojnë të përmirësojnë mbështetjen sociale për familjet në nevojë dhe të rrisin cilësinë e shërbimeve për komunitetet e cënueshme, duke orientuar punën e bashkisë drejt një menaxhimi më efektiv të burimeve dhe zhvillimit të qëndrueshëm të qytetit.